Edona. Në garën e finalistëve doli e katërta. Por panurja e Big Brother VIP Kosova, Edona James, po thot se e ndjen veten si të ishte fituese. Këtë ndjenja krijoi dashuria që ja ofroi publiku kur doli nga shtëpia më e famshme në Kosovë. Një djalë ka fituar, një çmim, unë e kam fituar në shqiptari. Personaliteti sa ishte brenda shtëpisë që arriti shifra bilionshe të shikueshmërisë në rrjetet sociale, mezi e besoi atë që arriti për 105 ditë. Jam shumë e gëzueshme, unë për veti se kisha prit se qaq shumë gra mdojnë edhe qera për mu ma, ju ma krenare se nuk mdojnë hu burrat, po mdojnë edhe grat. E fqysh pse burrat mës me dosht? Ja, mo grat ma shumë. Por ka një arsye pse kjo mendojnë që se prej ku do të çmimin e madhë. Ajo mund të jetë një deklarim tashmë i shumë përfolur që i kishte dhënë për mediat serbe e që tha se ju keq kuptua. Nuk e një vetë shëmtare s'kom thonë kur, le ta njëndojnë vetë me mjenë, one ku qka ti ku mësafirë. One, pezon jëmë në i qytetë mësafirë, ato një intervjist. A intervjist më po ka pagu mua, une se jam shku me angullë qiptare, po jam shku me bo punën tëne. Me bo punën tëne. Nusë më interesan o Serbia, o Afrika, o është Englandi. Kretë në fund James u shpre optimiste edhe për këthimin e saj për të jetuar në Kosovë. Faleminderit Kosovë.